Po, po. Me 31 dhjetor. Dhjetor, po. Te viti 1978. Pra me 1 të 79, janar 79, kena kanë ty kënu. Ty vazu, ty helvale, Roza, unë e Roza nuse, unë dhamër. Në do më zonë më rëndë apartamente kena bëhë dasu, së kena pas ku me e bëhë atërë. Edhe, ka shku shumë mirë. Për 2-3 ditë të netë se njerëzit vishin, ishin kalla dhe kena të vishin. Ishim shumë vizitash. E me gjithate, gjithë shumë dhe të ka shku mirë, kena dhe i bashkë. Lomën e kena pas, po asesan. Në fakt, se s'kena pas, as mobili, as shtrat me fjetas. Po bashkë, edhe i bashkë. S'kena ni prej dashuris. Sa po ikon tonë lungë, piruje, asi, tavolina e karriga, e pjata, e meze, më fe thash, u shperdan për shpis teme, të shku po flejmë, ka ke nata dyta, nata treta, se dy ditë e... Tri ditë kena bëjë, se vishin shumë njerëz. Tri ditë kena...